Mirë, ne do të vijojmë, po do të bëjmë një analizë të këtij samiti të procesit të Berlinit të mbajtur ditën e sotme në kryeqytet, punimet e së cilit ende janë duke vijuar. Më është bashkuar dhe zoti Skënder Minxhozi, gazetar, drejtuesi Java News, për të komentuar edhe zhvillimet e deritanishme dhe ato deklarata të cilat janë lëshuar deri në këto momente. Minxhozi, mirëmbrëma fillimisht dhe dua të ndalem te fakti që është hera e parë që samiti i procesit të Berlinit të del jashtë kufive të Bashkimit Evropian dhe krerët e BE-s të Ballkanit Perëndimor vinë në Tiranë. Si fillim, çfarë mesazhi është ky për Shqipërinë? Ky është një mesazh që BE-ja jep për prezencën e saj në rajon. Më së pari në një moment kur lufta në Ukrainë ka krijuar një ambient të rrezikuar edhe për vendet ballkanike, sepse pikërisht flitet për një influencë ose tentativë për një influencë të rritur ruse, ku disa vende ballkanike siç është Serbia, që është një faktor i madh rajonal, shfaqin dilema, dyshime, qëndrime të dyzuara ose lëvizje sa ndej këtej, sa tek Rusia, sa tek Kina, sa tek Bashkimi Evropian, dhe nuk është e rastit që sot Serbia për shembull sjell kryeministren këtu, ndërkohë që Vučić ndodhet në takime me Putinin dhe me presidentin Xhi. Pra është një moment, është një mesazh që Bashkimi Evropian kërkon të jap, pikërisht duke thënë se ne jemi këtu dhe nuk po vim thjesht dhe vetëm me premtime, po vim me një datë të hedhur në parim për fillimin e antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor që u hodh nga Charles Michel dhe që ishte 2030-ta, ndërkohë që von der Leyen mbuloi pastaj pjesën ekonomike, e cila gjithashtu është shumë e rëndësishme, po aq sa edhe ajo politike. Do ndalemi aty. Pra, është një mesazh, po themi, shpresë dhe suporti që Brukseli përpiqet të jap në këto kohë të turbullta ku edhe lindja e mesme ndodhet një krizë të madhe dhe sidomos dhe pas ngjarjeve mes Kosovës dhe Serbisë ku siç dihet situata po shkoi mjaft larg dhe ndaj të cilës duan sforcë të mëdha evropiane për t'i ulur, për t'i riulur në tavolinë si Vučićin ashtu dhe Kurtin në mënyrë që t'i jepet një ecuri procesit ndërprerë të dialogut dhe të arritjes së një paqëtimi mes tyre. Ekonomia ka qenë tema kryesore në të cilën është fokusuar zonja Ursula von der Leyen, ka folur me shifra konkrete, ka përmendur shifrën 30 miliard euro në 10 vitet në vijim, ka folur për një treg të përbashkët rajonal, për zhvillimin e këtij tregu të përbashkët rajonal, por gjithmonë me objektivin për të bashkuar në tregun e përbashkët evropian, por jo pa reforma. Ne kemi mundësinë që nëpërmjet investimeve tuaja, të paktën në 10 vitet e ardhshme, që përkon edhe me 2030-ën, që është edhe momenti kur BE-ja do të hapë kufit e saj për antarësim, ne kemi mundësinë që ekonominë e vendit tuaj ta dyfishojmë në 10 vitet e ardhshme. Por reforma, reforma, reforma. Investimet tona do të jenë sa puna juaj, tha konkretisht. Von der Leyen ka përmendur një shifër të re, të cilën e ka premtuar në bazë kriterësh të vjetra. Pra, dihet që një vend aplikant, nëse zbaton reformat, nëse harton projekte të mira dhe që përputhen me politikat evropiane, ai ka shanse të fitojë fonde. Dhe këtu ka një garë mes vendeve të rajonit, duke filluar me Serbinë, duke vazhduar me Shqipërinë dhe të tjerët, të cilët jo vetëm në kuadër të procesit të Berlinit, por edhe në kuadër të bashkëpunimit në Bashkimin Evropian, në bazë programeve të ndryshme në fusha si bujqësia, turizmi, transporti etj., energjia patjetër, prej kohësh mundohen tërheqin të përthithin fonde dhe ne jemi një shembull si një shtet i cili aktualisht ka përfituar disa programe në energji, në transport etj. Pra, nuk është se ka një diçka të re përveç asaj shifre e cila është shumë ikluse, është shumë ngacmuese për kur dëgjon 30 miliard. Natyrisht që edhe synimi që bëhej nëpërmjet von der Leyen i vë vetes që ne të dyfishojmë ekonominë tonë brenda 10 vitesh është një target mjaft ambicioz, mendoj unë. Nuk di se sa i zbatueshëm është, por ajo që unë shoh se nuk është një element i ri, po është një kriter i vjetër i veshur me shifra të reja, është pikërisht ky premtim. 30 miliard, por siç ju e thatë me drejtë e kujtuat duke cituar zonjën von der Leyen, që përfitimi juaj do të jetë mbas punës që do bëni. Pra, në bazë të alokimit të fondeve, do të jetë sërish ai kriteri i vjetër i Evropës që ka kërkuar transparencë, eficiencë dhe përputhje me politikat e saj për të gjitha vendet që aspirojnë të marrin fonde nga BE. Natyrisht këtu Rama ka ngritur me drejtë një problem i padukshëm që është
brenda procesit marrjes fondeve, që është ai raportit mes granteve dhe kredive, I cili sipas shifrave që u than sot në summit, duket se vetë nga kryeministri, janë në raportin 9-1, pra 1 njësi grante, 9 njësi kredi. Dhe kjo duhet ndryshoj pasi vendet e Ballkanit, duke qenë vendet varfra, realisht nuk kanë mundësi që të paguajnë dhe të kthejnë të gjitha ato kredi që I jepen. Ka marrë fund Ballkani I hapur? Mund ta quajmë sot të marrë fund si nisëm? Më shumë se sa të marrë fund, unë atë do ta quaja një nisëm e cila mbetet e arshivuar, është e ngrirë, sepse qysh ngrihet herës, përtej retorikës Edi Ramës dhe tjerëve që aderuan në atë dhe aderojnë në atë nisëm, ajo ishte dhe mbetet një nisëm e cila influencohet jashtëzakonisht shumë nga zhvillimet dhe nga situatat e stabilitetit në rajon. Maisja më e parë që ndodhë dhe ndodhi mes Kosovës dhe Serbisë, praktikisht e bënd pa mundur për Shqiprin që të vjoj bashkëpunimin me Serbinë, si kur s'ka ndodhur gjë, naturisht që si një nisëm rajonale nënkuptohet një nisëm pa arbitra, pa të tret në mes, dhe si e tillë, si që thash, është shumë vulnerabël, pra është shumë e influencueshme nga zhvillimet në teren në rajon. Ndërkohë që ky proces vjen si nisëm e Angela Merkel dhe në vijimsin e Scholz, Macron dhe gjithë tjerëve, pra ka garant, ka arbitra, ka dhe të tretë në lojë. Ndërkohë që mes vetes liderët ballkanik kanë provuar se ose nuk merren vesh, ose nuk aderojnë gjithë në diçka në një projekt që nis dikush prej tyre, ose pastaj e ngrinë siç ka ndodhur në Ballkan e Hapur. Procesi I Berlinit ka më shumë shanse të ecë përpara sepse siç thash, ka prezencën dhe mbështetjen politike të Gjermanisë si lokomotiva e BE-s, por dhe të vetë BE-s me të gjithë zyrtarët e lartë që siç ju e pat dhe siç ne e pam, marrin pjesë në të gjitha samitet, në të gjitha formatet. Po duke marrë parasysh situatën mes Kosovës dhe Serbisë, sa e ndikon kjo funksionimin e një tregu të përbashkët rajonal që Ursula von der Leyen e kërkoi sot, një treg të zhvilluar që më pas ai të jetë pjesë e tregut evropian? Tani unë besoj që fillimisht duhen zgjidhur problemet politike dhe më pas ato ekonomike. Nuk mund të pretendojmë që si pa të keq Kosova me disa të vrarë në mes bashkë me Serbinë në këtë lloj klime ku Serbia mban zi për disa kriminal që hynë dhe vrasin Kosovë. Dhe nga ana tjetër Kosova ka veriun bllokuar sepse realisht pakica serbe atje bllokon gjithçka. Pra nuk është e mundur që këto dy shtete me probleme të tilla sigurie dhe politike në fund fundit mes tyre të bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë dhe tulen të nënshkruajnë fjala vjen marrëveshje doganore, hapje kufish, heqje tarifash e taksash. Pra, mendoj që ekonomia varet gjithmonë nga politika dhe në Ballkan ku sherrët politike kanë prodhuar dhe etnike, me sfond etnik ose religjios, kanë prodhuar gjithmonë gjak dhe të vrar, duhen zgjidhur pra mosmarrëveshjet politike të parë. Duhet krijuar ai framework politik mes vendeve, I cili të bëjë mundur pastaj avancimin edhe në fusha të tjera, ndër cilat ajo që edhe ju that, heqjen e barierave, hapjen e kufive, bashkëpunimi rajonal, etj., krijimin e një tregu të përbashkët, por që nuk është I mundur për sa kohë që vendet kontestojnë mes tyre kufi, pakica, etni, fe, etj. Pra është një situatë shumë e majisur dhe ende larg ati bashkëpunimi ekonomik, I cili duket si një retorik pak sa boshe dhe idealiste me thënë drejtën. Dhe Minxhozi si e përmend edhe pak më parë që Serbia në takimin e sotëm është prezantuar, është përfaqësuar më fal, me kryeministren e vendit Ana Brnabić, ndërkohë që presidenti ka munguar. Vučić gjendet në Kin, në një takim me homologun e tij, pritet të ketë një takim edhe me presidentin e Rusisë Vladimir Putin. Është kjo një shkëputje përfundimtare e Serbisë nga perspektiva europiane? Natyrisht që është një qëndrim me disa shtresa ose me disa faqe I Serbisë në politikën e jashtme. Ata vetë pranojnë këtë, pranojnë që kanë një strategji në politikën e tyre të jashtme, e cila synon të mbajë të hapura një herësh edhe dyert e aderimit në BE, edhe një korsi që çon në drejtim të një aderimi në NATO, po edhe marrëdhëniet me Rusinë pastaj që I quajnë preferenciale, natyrisht edhe marrëdhëniet me Kinën, të cilët sidomos në rrafshin ekonomik I quajnë gjithashtu shumë të rëndësishme. Kjo është një politikë e cila kërkon të përfitojë nga shumë anë, por që është e vështirë të aplikohet. Dhe kjo po shihet, sepse kjo kthehet jo në avantazh, por kthehet në disa dilema
ekzistenciale që Serbia kanë politikën e sot me tjashtme, pasi presioni nga gjitha krahët është I madh dhe disa herë Beogradi zyrtar e ka të vështirë të mbajë një kurs ose më mirë të themi, të mbajë një linjë konsekuente ndaj të gjithëve, sepse është e pamundur të jesh konsekuent I hapur dhe lojal me të gjithë. Duhet ketë prioritete natyrisht, sidomos kur këto komponentet politikës jashtme shkojnë në kahje diametralisht kundërta. Ky është problemi. Do të thënë, Serbia kërkon të bëjë një alkimi në politikën e saj të jashtme, duke mbajtur marrëdhënie të mira një herësh me një klub të madh armiq që janë këto që cituam, sepse janë të tillë, kundërshtar ose armiq, dhe kjo është një gjë e vështirë për të bërë. Realisht është një gjë e vështirë për të bërë, sepse mund të përfundojmë fund ditës që ti mund të mos kesh nuk ndihesh mirë dhe nuk je lojal, I hapur, transparent dhe I besueshëm për asnjërin nga këto palë. Ky është problemi, domethënë dhe Serbia ka po shkakton shumë rrudhje buzësh si në Bruksel, si në NATO, si edhe tek rusët, sepse natyrisht që edhe lajmet që Serbia furnizon me na me armë Ukrainën për shembull, janë diçka e cila në Moskë nuk shihet mirë. Ndërkohë që edhe bashkëpunimi me Kinën, e cila shihet një prezencë e madhe dhe shumë bezdisse në tokën evropiane, natyrisht që nuk shihet mirë nga evropianët. Pra, politika jashtme serbe është një amalgam e cila shfaq në thelb dilemat që ka shteti I sotëm serb ndaj botës ku jetojmë. Kurtin si e pe sot? Kurtin e pash formal, ashtu siç pash dhe Ramën. E pash në të njëjtën distancë që ata mbajtën si në stadiumin e Albania, por ndërkohë kur aty mund të ndanin kate të ndryshme në stadium sepse ta lejon struktura. Këtu ishin të shtrënguar që të rroknin duart me styrën në pranie dhe të mediave. Natyrisht që Kurti vjen në këtë samit me një problem dy fish. I pari është personal, ai me Ramën që është mikpritësi, dhe I dyti është ai me evropianët, cilët formalisht e kanë konsideruar të ngrirë marrëdhënien me të etj etj, pra dhe duke vendosur dhe një lloj embargoje ndaj Kosovës për shkak të ngjarjeve në veri. Pra Kurti është në një pozicion së jashtëmi problematik, por që ai me shumë gjasë konsideron si dytësor, përsa kohë që për kraje politike që ai po merr në Kosovë është gjithnjë më e madhe. Do të thonë, ndodh gjithmonë ai fenomen që ndodh me liderët populistë që veprimet e forta në planin e jashtëm I përkthejnë në rritje të suportit politik në planin e brendshëm. Të të bëjë një pyetje të fundit shumë shkurt, në fakt doja të ndalesha pak të ajo që zoti Michel tha për dasmën tonë. Një dasmë që gjithmonë nis festa, është vetëm nusja po nuk vjen dhëndri. Është fakt në 2030-ën që do kemi dhe dhëndrin më në fund. Unë se besoj as pak, e që më po më pysni mua. Nuk Europa ka provuar që në raport me Ballkanin dhe me Shqipërinë brenda Ballkanit, ka ndryshuar rregullisht rregullat e lojës gjatë rrugës. Nuk është treguar konstant, gjithmonë ka qenë I pakënaqur. Ka një pjesë të madhe të drejtës në të rast, sepse realisht mendoj edhe tjetrën që Shqipëria nuk është gati për të hyrë në Evropë. Dyshoj se do të jetë gati edhe në vitin 2030. Më shumë do të jetë një vendim politik siç ka qenë edhe për Bullgarinë dhe Rumaninë, sesa një vendim I pjekur edhe ekonomik, pra një vendim që të ketë gjithë komponentët e tij brenda. Unë deadline-in e Charles Michelit e shoh më shumë si një premtim për të mbajtur gjallë frymën europianiste në Ballkanin Perëndimor, duke parë se edhe parametrat sondazhe tregojnë që në shoqëritë e ndryshme të vendeve tona, për kraje për BE-n po vjen duke rënë, qoftë edhe një vend si Shqipëria, e cili ka qenë ekstremist në këtë pikë, sepse kemi qenë të gjithë pro aderimit në Evropë. Ndërkohë që po të shohim vende të tjera pranë nesh, për kraja ka rënë dhe ka rënë dukshëm. Pra, unë shoh që Charles Michel bën një premtim për të ngrohur pak, si të thuash, edhe rrymën europianiste brenda Ballkanit, por në anë tjetër, qëndrimi I Francës, qëndrimi I vendeve nordike është shumë problematik sepse është ndryshueshëm në raport me situatat e tyre ekonomike, në raport me emigracionin, në raport me çështjet e sigurisë dhe në raport me çështjet e komunikimit dhe të kufijve. Pra, është një marrëdhënie në dinamik dhe nuk është një premtim I fiksuar. Fare mirë mund të shkojë edhe në 2035-ën, siç ka ndodhur edhe në të shkuarën që na është premtuar që do të hym për kaq vite dhe në fund fare kur ne kemi arritur në atë vit, afati nuk është
të respektuar, kriteret janë ndryshuar dhe kjo është më e rënda. Pa parashikueshmëria e marrëdhënieve me Evropën është e tillë që e bën të pakapshme datën se kur ne do të hyjmë në Evropë. Pasi ne futemi një korsi, negocojmë bazë një listë rregullash dhe gjatë rrugës rregullat ndryshohen, modifikohen, zgjerohen, zgjatet, lista zgjatet. Pra ti bën një rrugë që ti kujton se po e kryen dhe në stacioni i fundit i kësaj rruge gjithmonë ikën për te, pra largohet nga ty. Domethënë, kjo është një marrëdhënie e cila e tillë siç ndërtohet sot ose e tillë siç fotografohet sot, nuk thot asgjë të mirë as për 2030. Megjithatë, jemi në një ditë samiti dhe nuk kap se të jemi edhe pak optimist edhe kur s'duhet jemi. Faleminderit Minxhozi, faleminderit që ishe me mua dhe për komentet.